Po lavrat përgjaja qëndrim stoik për refuzim bashkëpunimi me listën sërbe, për refuzim negociata me Sërbin, për refuzim flamuri shtetëror të Republikës Kosovës e shumë të tjera, dënën shpend si përfaqe ashtu si janë. U pose me tallën me qytetarët që nga 6 tetore e demontoi veten dhe i doli krejt e kundërta. Siç është ta zënë bashkëpunim me listën sërbe, ma dhe krejt misisht duke pirë kafe e shumë zemërgjër me ta, duke u dhënë dy ministri, pastaj u po qartë se Zoti Konjusa është dorëhequr, të cilën gjë nuk doni ta bënit në asnjë mënyrë. E vërteta tjetër që ministrit janë janë shtuar nga 12-15 për pazare politike plot e tjera.